Në fokus do të vijmë të kemi aktualitetin politik. Jam në studio me ish-deputetin demokrat Ervin Salianji. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Ditën e sotme ministri i Brendshëm Sandërleshaj ka deklaruar se publikimi i audiopërgjimeve nuk e kanë cënuar dhe nuk e prishin imazhin e vendit tonë. Si mendoni për deklaratën e tij? Nuk qesh një më. Unë besoj që sa herë del ai njerëzit shkrihen gazet, kështu që nuk merret seriozisht, mos e merrni seriozisht atë. Kështu që unë kam vendosur që pas hedhjes gazet do të sjellë dhe pas disa deklaratave, pasi kam parë edhe në një mbledhje të komisionit të sigurisë kombëtare, unë qesh me atë, shikojeni se si mban qendrim dhe se si flet dhe mos qeshni po të doni. Por nga ana tjetër opozita kërkon dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama madje të gjithë kabinetit qeverisës pas publikimit të audiopërgjimeve. Çfarë duhet ndodh? Shikoni, një vend normal sot jo vetëm që duhet të kishte dorëheqje të kabinetit qeveritar, por duhet të kishte të paktën disa arreste për shkak të jo sot, por që në momentin kur është vënë në dieni të përgjimeve prokuroria dhe prokurorët e çështjes, sepse aty ka një sër veprash penale të cilat kanë të bëjnë me bashkëjetesën apo me shkatërrimin e një shoqërie nga themelët. Ju e patë se si aty kishte ushtrim të ndikimit të paligjshëm, po marr minimalen kur Avdylaj apo Dako me urdhër të Avdylaj të urdhëronte punonjës të administratës apo administratën publike nga nivel drejtorësh tek policët edhe tek inuku për të mos kryer veprime të cilat ngarkohen me ligj, nga kërcënimi me jetë apo me vend të punë në një rast tjetër te drejtoria e ujësillësit për personat që potencialisht votonin për Partinë Demokratike, nga caktimi i kandidatëve të Partisë Socialiste, qoftë për deputet apo qoftë edhe për kryetar bashkie. Të gjithë e dinë në Shijak që kryetari aktual i bashkisë është zgjedhur dhe me ndihmën e këtyre personave, bandave të Shijakut dhe të Durrësit, nuk ju ka shërbyer ashtu siç duhet apo në nivelin e shërbesave si ata duhet, dhe është vendosur një shërbëtor akoma më i pa diskutim pas përgjimeve, më i fliqur, i cili sot është kandidati i bashkisë së Shijakut të Partisë Socialiste. Kështu që në këtë kuptim ku të themi impaktohen apo impakti i përgjimeve implikon edhe kryetar bashkie, edhe deputet, edhe ai dinte agjentën e Edi Ramës më mirë se sa besoj se sa sekretarja, se po diskutim që se sa ministrat e kabinetit edhe cili do njëri tjetër. Këtu ka një skandal të madh të përmasave gjigante në të cilat një kryeministër edhe i vendeve përreth apo i botës tretë, unë mendoj që duhet kishte dhe ndorëheqjen me turp dhe prokuroria duhet kishte arrestuar të gjithë personat që janë të përfshirë për të garantuar të paktën paqen sociale në një vend ku për shkak të këtyre makinacioneve për deformimin e votës sjellin gjithçka tjetër, nga largimet nga puna, nga vjedhjet, nga korrupsioni, nga shkatërrimi i jetës qytetarëve dhe vendosja në shërbim të mafias. Kjo është një mafia organizuar e cila për fat keq jo vetëm që ndikon politikën, por e komandoka dhe e zgjedh ka pa pasur nevojë për zgjedhje. Por a mund të ndikojë në shkatrimin e provave, publikimi i këtyre audiopërgjimeve? Kanë kohë personat e implikuar në këto audiopërgjime? As pak, kjo është qesharake. Ato janë përgjime të cilat janë bërë dhe tani janë bërë publike për shkak se prokuroria ka qenë vitin 2016 që nuk është 2016 në fakt viti i skandaleve dhe i vjedhjeve elektorale të Vangjush Dakos në rastin konkret. Ka ndodhur në 2015, ka ndodhur në çfarë do lloj zgjedhjesh tjera, të cilat ne kemi denoncuar me grupe të strukturuara kriminale dhe me zona konkrete dhe me lagje konkrete se si Vangjush Dako i kishte ngarkuar dhe se si kërcënoheshin edhe komisionerët e Partisë Demokratike apo se janë rrahur në disa raste në Sukth apo në lagje të Durrësit vetëm sepse ishin përfaqësues të Partisë Demokratike. Kështu që në këtë kuptim kjo është një jo faull, por si mbyturi që kërkon të kapet pas fies kashtës, pra nuk që nga shqetësim këtu krimi edhe mos dëshkueshmëria edhe veprimet kriminale që bën qeveria dhe mafia, po këtu që nga problem gazetari që i zbulon që prokuroria flet gjumë. Kështu që ato janë prova të mbledhura, kështu që nuk ka se çfarë të dëmtohet me ato prova. Aty ka shumë më shumë përgjime të tjera, shumë më shumë implikuese, të cilat nëse do të ishte një prokurori jo e kapur, siç ndodhi me prokurorinë e kapur tani në mënyrë të paligjshme, pa diskutim që do të kishte shumë persona para përgjegjësisë penale, pa diskutim edhe vetë Edi Rama i cili e ka ngritur këtë skemë të funksionimit të korrupsionit elektoral dhe të vendosjes në shërbim të mafias. Vetë Edi Rama është kolaterali i sigurt i mafias për të kontrolluar pushtetin dhe për të kontrolluar Shqipërinë, dhe prandaj marrin çdo pasuri publike, çdo minier, çdo pronë në Bregdet, çdo tender qarkullon apo merret vetëm nga këta
bandit apo mafios dhe gjithçka tjetër po bëhet e pamundur për t'u jetuar nga qytetarët normal. Kështu që një ngjarje shumë e rëndë e cila me pakta se nuk është pak të thuhet ose më saktë është pak të thuhet që është debilitet nga ana e prokurorisë, është skandaloze se si pasi del një deputet i Partisë Socialiste dhe vendos direktivën se çfarë duhet bëj prokuroria, prokurorët dalin dhe të shqetësuar thonë që na doli sekreti dimor, sekret zeza kur ka 4 vite që flenë mbi ato, dhe kur është një situatë ku media, një media ndërkombëtare prestigjioze, media me tirazhin më të madh në Evropë, e vendos me shpatulla mbas murit, mbasi vetë ka reaguar dhe ka thënë që nuk ka prova për të qenë një shtet mafios. Sa lidhje ka vizita e zotit Basha në Berlin me publikimin e audiopërgjimeve në gazetën gjermane? Nuk besoj se ka lidhje, sepse ka qenë takime të nivelit lartë me përfaqësuesit më të lartë të qeverisë gjermane dhe të komisionerëve të CDU-s në Bashkimin Evropian dhe me të gjithë biznesin, me përfaqësuesit më të rëndësishëm të biznesit dhe me fondacionin Konrad Adenauer, por pa diskutim që vizita ka sukses. Dalja e këtyre përgjimeve në mënyrë të rastësishme në të njëjtën periudhë, por mos harrojmë që kjo është vazhdimi i publikimit të një artikulli disa javë përpara nga ana e gazetarit i cili nuk njihet nga ana e opozitës, nuk ka kontakte dhe miqësi dhe pa diskutim që nuk mundet që opozita apo cilëdo parti politike të vendos në dispozicion gazetën më të madhe në Evropë për të publikuar këto përgjime. Kështu që kjo është jashtë logjikës për ta menduar, pa diskutim që për Shqipërinë apo për shqiptarët është shumë e rëndësishme që ka një vëmendje kaq të madhe ndërkombëtare dhe të mediave më prestigjioze ndërkombëtare, se pak më përpara mos harrojmë, po në zonën e Shijakut dhe Durrësit ka qenë televizioni italian shtetëror Rai që ka publikuar reportazh dhe pamje se si gjendej fare lehtësisht kanabis dhe se si ai që ishte trafikant apo mafios thoshte që unë mbet vota për Partinë Socialiste dhe kam të garantuar. Kështu që të gjitha mediat ndërkombëtare po duan të çmontojnë një pushtet i cili po shqetëson jo vetëm shqiptarët, por edhe Evropën për shkak të kriminalitetit të lartë i cili eksportohet në vendet e Bashkimit Evropian. Ditën e sotme 2 ministra të kabinetit, Gjona dhe Leshaj, kanë zhvilluar takime në Gjermani. Çfarë kanë fokus takimet e kryedemokratit Basha? Duket sikur po bëhet një garë kush do të ketë më tepër takime në Gjermani, po a mund të vijë një platformë të zgjidhjes së krizës nga Gjermania? Unë nuk e di se çfarë takimesh kanë ministrat, por pa diskutim që mund ta mësoj, po mund ta kuptoj fare qartë që thirrja e ministrave të brendshëm dhe ministrave të drejtësisë, jo vetëm në vendet e Bashkimit Evropian, po dhe vizitat e shpeshta që kanë qenë para shumë kohësh të gjithë pothuajse të gjithë ministrave të brendshëm të Bashkimit Evropian, të vendeve të Bashkimit Evropian në Shqipëri, kanë bëjnë me shqetësimin kryesor që ka gjithë Evropa për rritjen e lartë për rritjen e numrit të azil kërkuesve, për rritjen e personave që janë kontingjent kriminal në Bashkimin Evropian dhe pa diskutim edhe me rritjen e të themi trafikut të drogës, të kanabisit apo të drogave të rëndave drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Vizita e Lulzim Bashës, kryetarit Basha, ka qenë e programuar, ka qenë një vizitë siç u pa e nivelit të lartë për të kërkuar më shumë investime në Shqipëri nga ana e biznesit, po pa diskutim për të kërkuar mbështetjen e Gjermanisë për të ndihmuar Shqipërinë në rrugën drejt Bashkimit Evropian, po edhe drejt forcimit të institucioneve për të pasur një qeveri si gjithë Evropa, se në Evropë duam të shkojmë, në mes të Evropës jemi, por sillemi më keq se sa vendet e botës tretë. Sa mundësi ka të shpërndahet Parlamenti i Shqipërisë në këto kushte, edhe pas publikimit audiopërgjimeve, të cilat edhe për opozitën, të paktën edhe sipas qendrimeve që janë mbajtur nga Selia Blu, kanë faktuar të gjitha akuzat që janë ngritur? Nëse do të ishte e mundur pa diskutim, jo vetëm për shkak të përgjimeve, për shkak të situatës së rëndë sociale dhe politike, e cila mund të shpërthejë nga momenti në moment që ne nuk do ta pa diskutim nuk do ta donim, por ne kur shterojnë mjetet politike dhe ne si parti politike apo ne si përfaqësues të partive opozitare apo të popullit opozitar, pa diskutim që nuk kemi më as tagrin, as mundësinë që të ndalojmë që situata të shkojë në një përplasje civile. Kështu që unë besoj shumë që të zgjidhet me mjete politike, nuk e di që kushtetuta e re të lejojë shpërndarjen e parlamentit nga ana e presidentit, por nëse do të kishte vetëm pak ndërgjegje politike nga ana e qeverisë, sot duhet të kishte dorëheqje siç ndodhi me kancelarin austriak për një përgjim shumë më pak edhe shumë më pak implikues dhe shumë më pak të debatuar. Doli në moment, u troq në moment dhe nuk është ndonjë dramë e madhe kur largohen kryeministrat, drama është kur largohet populli. Kryeministri është i përkohshëm, por me sa duket frika për
tu përballur me akuzat dhe përshkuar në burg e Edi Ramës bën që ai të qëndroj me thonjë dhe me thonjë të tij të pisët të bëra pis me mafia dhe me gjakun e mira shqiptarëve që zhvaten çdo ditë, po i ve thonjë në fytyrët e Shqipërisë në fakt. Bindja Demokratike ka kërkuar të rishet nga gara Elton Arbana, i cili edhe ju e përmendët më herët është kandidati për Bashkinë e Shijakut i Socialistëve. Jeni në të njëjtën linjë me këtë parti? Po, nuk e di pse bën lajm se kjo ka një 80 parti si kjo partia, kjo është qesharake fare, domethënë këtu ka marr flak gjithë dhunjaja në mënyrë simbolike, ata thonë të triqet ai. Ai është një ushtar i tmerrshëm i cili për fat keq tregon në qëndrim që ka vendosur edhe këtë partinë në shërbim Edi Rama, duke tentuar ta devijojë vëmendjen te një kandidat atje që këta të marrin në një gjë tjetër, që ti thonë ai jep ne atë bashkinë. Edhe këta janë pjesë e skemës, kështu që as nuk i komentoj dhe as nuk kanë asnjë vlerë. Këtu përgjigjës është Edi Rama dhe duhet shkojë para përgjegjësisë penale Edi Rama, Vangjur Dako, disa drejtues që kanë qenë aty para Dakos, drejtues politik të qarkut, të cilët kanë bërë këtë kontakt dhe këtë marrëveshje me krimin. Ne pa diskutim që ky është një ushtar i fundit, ky kandidati i sotëm i Shijakut, ashtu siç janë ushtar edhe këta të kësaj partisë që zënë se ju mbajt më temre. Sot edhe deputeti Lefter Malishe, i cili ka dalë nga radhët e listat e Partisë Demokratike, më pas është etiketuar si i socialistëve, sot deklaron të shpërndahet parlamenti dhe bën thirrje të marrin pjesë të gjithë qytetarët në protestat që zhvillohen. Ka një afrim me Partinë Demokratike deputeti i opozitës së re? Jo, nuk shoh që ka një afrim, por njerëz që mbajnë qëndrime dhe që mund t'i thrasin ndërgjegjes dhe arsyes, pa diskutim që në komunikime jo publike ne kemi dhe me përfaqësues Partisë Socialiste, me ish-ministra apo me kryetar bashkisht, të cilët duan ta rrëzojnë Edi Ramën dhe sjellin në protest njerëz protestues për të rrëzuar Edi Ramën, të cilët duan rrëzimin e tyre. Pa diskutim që besoj që ata e bëjnë për Shqipërinë, jo për ambicjet e tyre personale dhe prandaj janë të mirëpritur, por edhe nëse e bëjnë për ambicjet personale brenda partisë tyre, pa diskutim që do të ishte mirëpritur për Shqipërinë që Partia Socialiste nga ndikimi një grupi kriminal dhe të mbështetet tek njerëzit që kanë kontribuar për Partinë Socialiste në vite. Kështu që kushdo që ka një qëndrim, pavarësisht se unë nuk jam dakord me vendimin e asnjërit prej deputetëve. Pa diskutim që mirëpritet si qëndrim, por nuk mirëpritet nëse vazhdon të rrijnë akoma në atë parlament. Pra nuk mjafton vetëm fjala në këtë rast për të larduar dhe për thënë që dhe unë thash diçka. Shqipëria sot ka nevojë pa diskutim. Shqipëria sot ka nevojë për veprime, për akte të forta. Qëndrimi në parlament nuk i shërben askujt dhe parlamenti sot nuk i shërben interesave të qytetarëve. Parlamenti shërben për të marrë apo për të grabitur apo për të zhvatur një 300 milionë euro tjera vetëm pas 10 ditësh është në kalendar në datë 20 për rrugën Milot Baldren, shërben për të marrë dhe glabruar teatrin kombëtar për ta kthyer në pronë të disa oligarkëve, pra shërben vetëm për interesa personale të Ramës dhe të klanit të tij të afërt dhe nuk shërben, nuk di që të ketë marrë në një vendim për interes qytetarëve, kështu që çfarë përfaqësuesish janë ata, për çfarë arrin. E qartë, ndërkohë Kolegji Zgjedhor ka vendosur PD-ja dhe LSI-ja nuk do të ketë komisioner në KZAZ. Çfarë do të bëni? Ishte parë si një mënyrë ndoshta për të kontrolluar edhe procesin zgjedhor, por ndoshta edhe për t'i përdorur për ta bllokuar këtë proces. Nuk është lajm, madje është fatkeqësi që ne e kemi thënë prej shumë kohësh që për fat keq prokuroria dhe gjykatat janë kthyer në shërbëtore të qeverisë dhe të interesave të Edi Ramës, kështu që në këtë kuptim ishte një vendim i pritshëm. Nuk besoj edhe nuk ka shqiptar që sot nuk e di përfshirë dhe Edi Ramën që në 30 qershor nuk ka zgjedhje, por këto janë akte të cilat tregojnë se deri në çfarë është degraduar dhe është kalbuzuar gjithë sistemi institucional në Shqipëri, ku asnjë prej institucioneve nuk ka ligjin dhe kushtetutën, por ka ligj fjalën e Ramës edhe shërbëtorët e tij të cilët i kërcënojnë o me vetting o me çfarëdo lloj forme tjetër të pushtetit të pisët, të cilët e përdorin me falsifikime, siç ka ndodhur këto përgjimet apo përgjimet e më përparshme të Xhafa Jalizotit, të cilët të dy drejtorët e policisë nuk u shkarkuan, por u graduan akoma më tej. Pra është një sistem i ngritur i gjithi jo mbi meritën profesionale apo mbi meritokracinë, po mbi shërbimin dhe mbi shërbesën në shkeljen e ligjit.
Ndërkohë, ka pasur një nxitim, raportohet ditët e fundit kryesisht për prokurorët të cilët do të jenë pjesë e SPAK-ut, po kalojnë të gjithë kandidatët në filtrat e vetingut. Si e shikoni, ka ndryshuar diçka, ndoshta do të implementohet reforma në drejtësi? Nuk më duket, unë mund të shoh, ose themi unë mund të mësoj që Edi Rama duke parë që është i rrethuar ndërkombëtarisht, dhe thuaj se rënia e tij është e sigurt, mund të ketë një nxitim për të shpëtuar veten e vet duke emëruar apo duke vendosur nën kontroll edhe SPAK-un, që do të ishte fatkeqësi, sepse kjo mund të jetë vetmja negociate e Edi Ramës, apo e vetmja arsye sepse ai qëndron ende në karrigën e kryeministrit, sepse për interesin publik nuk qëndron, që të mbyll dhe të siguroj që gjithë abuzimet e kryera në këto vite, gjithë shkeljet, gjithë përçudnimet që i ka bërë Shqipërisë dhe qytetarëve shqiptarë të mos përballen një ditë në sallën e gjyqit dhe të mos përfundojë siç përfundojnë gjithë autokratët e tjerë, siç ka ndodhur në Maqedoninë Fqinja apo në shumë vende të tjera ku të gjithë kryeministra apo persona që kanë abuzuar me pushtetin përballen me abuzimet e tyre në sallën e gjyqit. Kështu që këtë nxitim e shoh në këtë kontekst dhe pa diskutim që reforma është së paku, reforma në drejtësi me pakta është lehtësisht e atakueshme nga cili do qytetar. E shohin të gjithë që këtu pavarësisht se videt edhe ka korrupsion, nuk shkon asnjë person, nuk ka një ministër apo një deputet apo një përfaqësues Partisë Socialiste që të shkojë para ligjit, nuk ka bandit apo kriminal apo mafioz, grup strukturuar kriminal dhe mafia siç ishte rasti i Avdyleve që të shkojnë para përgjegjësisë penale, por shkojnë ose ata që suvatojnë në një obor pa leje, ose kush nuk çon dot baktit me targa normale, etj. Kështu që është kthyer një shtet represiv i cili godet qytetarin dhe promovon dhe ndihmon të fortët. Pra, prokuroria për fat keq është kthyer në shërbëtorë të interesave të krimit. A shikoni një dalje nga kjo krizë? Mund të jetë presidenti, personi dhe autoriteti i cili do të vendos ndoshta për të ulë palët në dialog? Unë nuk besoj që përgjegjësia duhet kaloj tek presidenti i Republikës, pa diskutim që presidenti i Republikës përfaqëson unitetin e kombit dhe është përfaqësuesi më i lartë i shtetit, por me kompetencat që ka nuk besoj që pritet një zgjidhje. Nëse do të ishte zgjidhje nga ana e presidentit të Republikës do të ishte mirë pritur, por unë shoh që zgjidhjen e jep vetëm dorëheqja e Edi Ramës, dhe nëse Edi Rama nuk arrin të lexojë mbledhjen, shqetësimin popullor, pa diskutim që mjetet politike nuk kanë më vlerë dhe edhe ne pasaj dalim nga loja dhe qytetarët durimin e tyre që e kanë të papërmbajtur për shkak të shkatrimit banesave, për shkak të burgosjes, për shkak të pamundësisë për të jetuar, për shkak të pamundësisë për të jetuar me fëmijët e tyre të cilët kanë ikur në emigracion apo për 1001 arsye të tjera, pa diskutim që do ta ketë Edi Rama fundin ashtu siç e ka çdo tiranë. Kam edhe një pyetje të fundit, po jo më pak të rëndësishme, si është menaxhuar situata në qytetin e Korçës në fshatrat e prekur nga tërmeti? Ishte dramatike në fakt si situatë. Unë kam qenë në të gjitha fshatrat e prekura nga tërmeti, ato që janë prekur më shumë për diskutim, Floq, Qavzez dhe Video, kanë një situatë ku gjithë mundi djersa e gjithë viteve të atyre banorëve është shkatruar nga tërmeti, i cili i ka bërë të pabanueshme shtëpitë e tyre, por jo vetëm kaq, ka një dram tjetër që përveç se shohin që gjithë jeta ju ka ikur dëm për shkak të një fatkeqësie natyrore, vëmendja e shtetit dështuese inekzistente, çadrat janë, unë i kam sjellë edhe me pamje, janë me jashtë standardit për të jetuar edhe baktit, jo më njerëz, janë çadra të ngritura për show, por brenda nuk ka asgjë, ushqim nuk ka, deri në orën 1 të paktën se isha unë nuk ishin akoma mëngjesin, nuk ka ndihma humanitare nga ana e qeverisë, nuk ka shpallje gjendjes së jashtëzakonshme që të paktën të kenë sigurinë që në banesat e tyre do të marrin dëm shpërblimin një mënyrë dhe nuk mund të kërkohet. Tha Rama dje në një takim me administratën se me qytetarët nuk e pam që të takoj, nuk u la as media, pas qytetarët nuk u takuan me administratën e tij. Tha që kur të vi vera mund të ndërtojmë. Nuk është kështu, ata duan para që ta rindërtojnë shtëpinë e tyre aty ku e kanë pasur, ose nëse aty është e pamundur sepse tërmetet kanë qenë të shpeshta në atë zonë, të zbresin më poshtë dhe të ndërtojnë banesat e tyre për të jetuar aty ku i ka lindur Perëndia apo natyra. Kështu që ngjarja është përtej, Edi Rama nuk pati ndonjë kujdes apo dhe përfaqësuesit e tij për këtë dhe nuk ka sot për këta banorë, secili i ka çuar familjarët e vet në për të afërm në fshatra të ngjitur apo
në Korçë, ndërkohë që gjithçka tjetër që ka të bëjë me baktit apo me atë pak pasuri që ata kanë, rrinë familjarët burrat e familjes për t'i ruajtur dhe për të tentuar që të marrin aq pak prodhim sa për të mbajtur frymën gjallë, të braktisur totalisht nga ana e qeverisë. Ndërkohë duket sikur në një javë kanë ndodhur shumë zhvillime në vend. A do të shtohen kauzat në protestën e radhës? Unë besoj që kauza themelore është që kanë faktuar edhe zhvillimet apo ngjarjet e fundit politike e ka legjitimuar tërësisht opozitën, që janë bashkëpunimi i mafias dhe i krimit me qeverinë apo me Edi Ramën për të mbajtur në pushtet një kryeministër dhe një qeveri që i shërben krimit, kështu që ky është themeli, zgjedhjet e lira dhe të ndershme, nga kjo ka ardhur gjithë deformimi dhe gjithë shkatrimi i sistemit politik dhe institucional në Shqipëri dhe varfërimi i shqiptarëve për të pasuruar një grup kriminal i cili kontrollon sot Shqipërinë, kështu që nuk besoj se ka nevojë për më shumë kauza, secili proteston dhe duhet protestojë për veten e vet. Unë kam një thirrje që të gjithë që kanë një shqetësim nuk duhet mendojnë që do të vi zgjidhja për shkak se do protestoj komshiu apo se do protestoj ne, duhet të dalin në protest për të treguar që ky vend ka një zot dhe zoti i këtij vendi dhe sovrani i këtij vendi janë qytetarë shqiptarë të cilët nuk mund të lënë që të trajtohen si sklever në vitin 2019. Ervin Salianji, faleminderit për bisedën. Faleminderit. Ne do të shkojmë tani në publicitet.